Shumë gjatë kemi përmend layer 1, 2, 3, ku mbrejtëm edhe në fund të OSI modeli për salimin e tyre. OSI modeli është veç një plan, model konceptual apo abstrakt, i cili tregon se si duhet pajisjet komunikojnë njëna me tjetrën. Tregon gjithë rrugën nga shfrytëzuesi deri dhonat kalojnë mediume në kabëll të rrjetit, edhe të vazhdojë për në destinacion. Një krahasim mund të jetë edhe posta cilën e përdorim për dërgimin e porosive tek një Mac apo diçka tjetër. Funksioni kryesor është të ndihmojë transferimin e dhona ndërmjet hostave të ndryshëm si për shembull Unix, Windows ose ndonjë tjetër. OSI model nuk është plan fizik, ndoshta dikujt i duket që është një plan fizik, por nuk është plan fizik që mundet më prej, por veç një udhëzim i cili u ndihmon prodhuesve të aplikacioneve të zhvillojnë aplikacione që mund të përdoren në rrjet, si për shembull klient server. Ashtu përdoret si skemë për krijimin dhe implementimin e standardeve të rrjetës ndryshme apo pajisjeve të rrjetës. OSI modeli i ka 7 shtresa, që po shihen këtu. Shtresa e parë është physical, e dyta data link, e treta network, e katërta transport, e pesta session, e gjashta presentation edhe e shtata application. Këtu mundon 2 grupe. 3 shtresat e para tregojnë se si aplikacionet në kompjuter të shfrytëzuesve komunikojnë ndërmjet veti, ndërsa 4 stresat e fundit tregojnë se si transferohen dhonat nga burimi në destinacion, source destination. Po ashtu mos të harroj ta ceki që informata që vjen nga lart poshtë quhet enkapsulim, ndërsa në të kundërtën quhet dekapsulim. Se më ka të jasë me shkruj. Dekapsulim. Se do më thonë enkapsulim edhe dekapsulim. Enkapsulim do më thonë që informata nëse vjen këtu e vogël, gjatë gjithë rrugës vjen tu nda, tu shtu informata, tu shtu si që po shihet në fotografin këtu, që shtu në sequence number, informata ndryshme enkriptohet, pastaj shkon destinacion, kur të vrin destinacion, bëhet dekapsulimi i saj, duke shku nga lart, nga poshtë lart, duke i larguar ato informata shtesë cilat nuk i takojnë atij mesazhi që ka shku, që kam ju dërguar destinacion. Tash do flasim për secilën nga ato. Okej, do t'i sqaroj secilën nga ato, të folin nga pak, edhe në fund do t'i sqaroj gjithën që ta kuptoni më lehtë. Fillojmë me application layer. Kjo shtresë është e lidhur drejt për drejt me aplikacionin, me shfrytëzuesin, po ashtu është pikë nisja ku shfrytëzuesi komunikon me kompjuterin. Kjo shtresë përdoret vetëm kur duhet kompjuteri të komunikojë në rrjet. Ta marrim si shembull, pse po them kompjuteri me komunikon në rrjet. Ta marrim si shembull Internet Explorerin. Kushdo shfrytëzues mund t'i fshijë gjitha komponentet e rrjetit, siç janë TCP/IP, kartelën e rrjetit, por prapë ai mund ta përdorë Internet Explorerin për hapjen e HTML dokumenteve që i ka të ruajtura lokalisht në disk. Me një fjalë, Internet Explorer nuk mund të hyjë në application layer. Këto e cekas pasi që application mund me ndu dikush që aplikacionet hyjnë këtu. Jo, nuk është e vërtetë. Këtu hyjnë disa protokolle që nevojiten për komunikim, si njëna prej tyre që është HTTP. Në shtresën e 7, unë me thonë që është HTTP, që është Hypertext Transfer Protocol, që përdoret për hapjen e faqeve ndryshme. Ose mund me kanë disa tjera që përdoren si klient server, si që janë SMTP. SMTP është FTP-a, mund me kanë NTP, që është Network Time Protocol, dhe disa tjera. Këto do flasim në slide-in tjetër. Pasi dhënat përporuan në application layer, atëherë ajo kalon automatikisht tek presentation. Emri i kësaj shtrese tregon funksionalitetin e saj. Qëllimi kryesor i kësaj shtrese është që të prezantojë dhënat shtresave fqinje si që në session ose application të kundërtën. Edhe përkthimin e formatit nga gjuha e kompjuterit në gjuhën që përdor njeriu që është e lezueshme, për shembull tekstit që mund me lexuar. Një shembull këtë protokoll është shtresa e 6 është SSL-i, që është shkurtesë për Secure Socket Layer, cili përdoret për enkriptimin e trafikut, cili kalon nëpër rrjet, me HTTP. Edhe që vjen nga application, në teksti i thjeshtë që mund të lexohet, këtu përpunohet, enkriptohet për shembull me anë të SSL-it, që mos me kanë lexueshme në rrjet për shkaqe sigurisë, edhe prezantohet shtresës tjetër. Këto dyja nëse bëhen bashkë, e formojnë një protokoll ndryshe që quhet HTTPS, Hypertext Transfer Protocol Secure, domthonjë që është i sigurt, pasi që është i enkriptuar trafiku. Okej, pasi e dhonat përpunohet, do të enkriptohet, i kalon session layer,
Kjo shtresë koordinon trafikun mes sistemeve, kontrollon dialogun mes pajisjeve, që shkan me komuniku, krijon ndërprerjen lidhjen mes pajisjeve lokale dhe atyre në largësi apo remote që quhen ndryshe. Ashtu menaxhon disa operacione në rrjet siç janë simplex, half duplex edhe full duplex. Në një fjalë i bën gjitha aplikacionet ndryshme ndara nga dhonat e aplikacionit tjera që mos me kanë krejt me një vend ose me shkaktu far kaosi. Shembulli i protokollet që përdoren këtë shtresë, shtresa e 5 është L2TP, Layer 2 Tunneling Protocol, që përdoret për komunikim, për lidhjet kompjutera komunikim. Pastaj është PP2P, Point to Point Tunnel Protocol, për VPN-a, mund me kanë edhe NetBIOS-i. Pasi dhonat përpunohet edhe tek session, ai automatikisht kalon te transporti. Kjo shtresë i ndon dhe i bashkon dhonat në vargje, apo në rrjete që ndryshe mund të mos quhet edhe data stream. E dhënat që mirën nga session, që përpunon shkallë pas shkalle, ato ndohen pjesë të vogla. Ato ndohen pjesë të vogla, ku secila pjesë i vendoset nga një numër që është sequence number. Edhe dhona pasi të mrin destinacion, aty ne prap ju heket ky sequence number, por fillimisht e renditen çu do të me kon rendura njëra pas tjetrës. Kjo sequence number do në renditja e dhonave, për arsye se një dhonë mund të me kon shumë e madhe me gigabajt. Ajo ndahet pjesë vogla, që me mund të transferu përmes rrjetit, i vendoset ka një numër, secilës pjesë, që kur të mrihen në destinacion, kur të kompletohen gjitha pjesët, ai rendit ato që me dalë mesazhi domthonë jo i korruptuar. Pas kësaj në dhona kur përpunohet, kalon tek network. Edhe diçka harrova. Tek transporti bëjmë pjesë edhe dy protokollet bazë transmetimit dhona në rrjet, siç është TCP edhe UDP. TCP është shkurtesë për Transmission Control Protocol, edhe garanton që dhonat që dërgohen në destinacion ashtu siç janë. Kjo përdor flow control ku ruhet integriteti i dhonave. Për çdo paketë të humbur do të bëhet edhe ritransmetimi i saj. Por do të flasim edhe në slajdin tjetër. Ndërsa UDP nuk garanton që dhona do të dërgohen në destinacion ashtu siç janë. Zakonisht përdoren për multimedia, ku nëse një paketë humbet gjatë rrugës, atëherë nuk mund të shkaktojë ndonjë problem ose ndonjë korruptim të fajlit, pasi aty ka me miliona paketa. Dhona që përpunohet këtu kalon te network layer. Kjo shtresë quhet edhe layer 3 apo shtresa e 3, ku e kemi përmendur shumë herë. Layer 3, që menaxhon adresimin e pajisjeve. Ka për detyrë transferoj dhonat nga një pajisje në tjetrën, cilat nuk janë të lidhura fizikisht. Kontrollon adresat logjike, siç janë IP adresat që punojnë edhe routerit, edhe po ashtu routerat bëjnë pjesë këtë shtresë që e kam përmend layer 3, layer 2, layer 1, tash do flasim për secilin. Ka disa sfiqa që janë layer 3 janë më të avancuar. Protokollet që bëjnë pjesë në shtresën e tretë është IP-a, mund të më thonë IPsec-i. Tjetër mund të me kanë edhe ICMP-a. Pasi të përpunohet e dhona këtu, atëherë automatikisht kalon në data link. Shtresa e dytë, apo ndryshe quhet edhe layer 2, që bëjmë pjesë sfiqat, ta shohim pse bëjmë pjesë sfiqat. Kjo shtresë ndryshe quhet edhe sheshujt e avin layer 2, e cila ka për detyrë transmetimin e mesazheve, dhonave në pajisje përkatëse në LAN, duke përdos adresat fizike apo MAC adresa. Të dhënat në këtë shtresë ndryshe quhen edhe data frame, ku një data frame vendosen informatat adresa fizike të destinacionit dhe ajo lokale, kontrollon gabimet, errorat, domethënë që ndodhin, por nuk i korrigjon ato. Këtu bëjmë pjesë sfiqat, që pas transferimit të dhënave në rrjet përdorin adresat fizike. Protokollet që bëjmë pjesë këtu është si ARP, Address Resolution Protocol. Pas përpunimit të kësaj, kalon shtresën 1, cilën tek pajisjet e rrjetit bëjë pjesë hubi dhe repeateri. Në fund arritëm edhe tek shtresa e fundit, e cila ka veç dy punë. Puna kryesore është dërgimin e bitave edhe pranimin e bitave, të cilët vijnë nga shtresat më të larta në formatin 0-1. Dhe te layer 2 harrova me cik, e dhona që vjen nga lart, këtu përpunohet, edhe në fund do konvertohet në bita. 0-1, edhe pastaj i prezantohet physical, ku physical e merr 0-1, do nga shtresa manaqe, e përpunon dhe konverton formatin në cilin do të dërgohet nëpër mediume. Për shembull, për fije bakri përdoret sinjali rrymës, konverton sinjal rrymës.
Për wireless përdoren valët magnetike. Për fije optike përdoren rrezet e dritës. Formati që duhet të konvertohet varet domosdoshmë nga interfejsi, se çfarë interfejsi ka. Këtë do bëjmë pjesë NIC, kartela e rrjetit, ose mediume të ndryshme. Pasi edhe na përpunohet këtë shtresë, ajo kalon në kabëll të rrjetit edhe dërgohet në destinacion. Që kjo është OSI modeli. Tash do ta shohim pse layer 2 edhe layer 3 përdoren për switchat e ruterat. Nëse themi që layer 2 kontrollon MAC adresat, domethënë switchi që punon me MAC adresa, edhe këtu bëjmë pjesë MAC adresa. Atëherë paketa që vjen switch, ai e hap paketin, e çel paketin deri te layer 2, që është switchi, e kontrollon MAC adresën, e kthyer çat MAC adresë ku ka më shku, domethënë destination MAC adresën, edhe e lëshon në portin e caktuar. Ndërsa ruterat që bëjmë pjesë layer 3, që është ruteri. Ruteri ha paketin deri te shtresa e tretë, në cilën e kontrollon IP adresën. Atij nuk intereson MAC adresa, e kontrollon IP adresën se ku ka më shku, edhe mbas IP adresës, cilin subnet apo në cilin network ekziston ai IP, atëherë dërgon kanë interfejsit caktuar. Okej. Tash do flasë në mënyrë generale për shpjegimin e kësaj që kaptoni malet. Personi ose shfrytëzuesi që e ha browserin në shun it.shqe.com, fillimisht informata kalon application layer, cilin caktohet se me çfarë protokolli po komunikon, për shembull HTTP. Pastaj kalon në presentation ose duhet më enkriptohet me SSL, tek te session krijohet sesioni source destination, pastaj kalon te transport si dhe TCP ose UDP, ndahet paketat vogla, edhe i vendoset ka një sequence number se cilës që kur të mërin destinacion me mujtë morën ditë, ato një ka një dërgohen në shtresën e tretë, ku si cilës paket i vendoset IP adresa, source dhe destination, kush dërgon edhe ku ka me shku, pas asajna kalon në data link, këtu i vendoset MAC adresa, që ka me punu në LAN, deri ku ka me rrit në te ruteri, po ashtu konvertohen numra binar 0-1, sinjali, kalon physical, ajo konverton varësisht për interfejsit, është valë magnetike, elektricitet, apo rrezet dritës, se cilë varet për cilën medium transmetuese punon, kompletohet informata, ajo niset në rrjet. Gjatë gjithë rrugës në rrjet, kur të mrin destinacion, prap aty shkon te physical, nga sinjali i rrymës ose valës se diçka konvertohet numra binar, kalohet data link, aty hapet paketa, i largohet layer 2, domon MAC adresat, ata numra binar konvertohen në formatin që duhet me lexu network, pas asaj na kalon te network, i largohen IP adresat, tek nga kjo te transporti, ku këtu bëhen bashk çato paketa që janë do, edhe ju larg bos sequence number që kanë rritur në renditje atyre me ren, ju largohet ai sequence number, krijohet te session, kalon te session, mbyllet sesioni nëse s'ka me transferu më dhona, kalon tek presentation, ku tek kjo nëse është i enkriptuar sinjali dekriptohet, tek pastaj kalon në application, edhe prej kësajna i del shfrytëzuesi, për shembull hapja e faqes it.shqe.com. Tash pas kësaj prezantimi do ta vendos edhe një video që tash i çani se çysh komunikojnë kompjuterat Rrjeta apo çysh komunikojnë kompjuterat në internet. Është në gjuhën angleze, besoj që sadopak me ditë mundi me kuptu. Hajde tash shikojmë videon. For the first time in history, people and machinery are working together, realizing a dream. A uniting force that knows no geographical boundaries without regard to race, creed, or color. A new era where communication truly brings people together. This is
the dawn of the net. Want to know how it works? Click here to begin your journey into the net. Now, exactly what happened when you clicked on that link? You started a flow of information. This information travels down into your own personal mailroom, where Mr. IP packages it, labels it, and sends it on its way. Each packet is limited in its size. The mailroom must decide how to divide the information and how to package it. Now, the package needs a label containing important information, such as sender's address, receiver's address, and the type of packet it is. Because this particular packet is going out onto the internet, it also gets an address for the proxy server, which has a special function, as we'll see later. The packet is now launched onto your local area network, or LAN. This network is used to connect all the local computers, routers, printers, etc. for information exchange within the physical walls of the building. The LAN is a pretty uncontrolled place, and unfortunately, accidents can happen. The highway of the LAN is packed with all types of information. These are IP packets, Novell packets, Apple Talk packets. They're going against traffic, as usual. The local router reads the address and, if necessary, lifts the packet onto another network. The router, a symbol of control in a seemingly disorganized world. Whoops, sorry about that. Let's go with this one here, this one here. This one goes here, this one goes here. I don't like this one. Let's go with this one. Let's go here. A little bit left. Let's go with this one here. Another channel here. Let's put that one here. Let's put that one here. There he is, systematic, uncaring, methodical, conservative, and sometimes not quite up to speed. Sorry. But at least he is exact, for the most part. That's the one was there. That one was there. That one was there. And this one was there. Well, another one was there. That was there. He's fine. Let's go there. That was there. He was there. Oh, let's put that one there. As the packets leave the router, they make their way into the corporate intranet and head for the router switch. A bit more efficient than the router switch plays fast and loose with IP packets, deftly routing them along their way. A digital pinball wizard, if you will. Here we go. Here comes another one. And it's another. Watch this, Mom. Here goes. Whoop, we're on the back. Hey, in there, in there, in there. Over the left, over the right, over the left, over the right. You got it. Here it comes. Right on. He shoots. He scores. It's going. Hey, wait. Hey, watch out. Here comes another one. Oh, here we go. And it's gone. It's gone. As packets arrive at their destination, they're picked up by the network interface, ready to be sent to the next level. In this case, the proxy. The proxy is used by many companies as sort of a middleman in order to lessen the load on their internet connection, and for security reasons as well. As you can see, the packets are all of various sizes, depending upon their content. The proxy opens the packet and looks for the web address, or URL. Depending upon whether the address is acceptable, the packet is sent on to the internet. There are, however, some addresses which do not meet with the approval of the proxy, that is to say, corporate or management guidelines. These are summarily dealt with. We'll have none of that. For those who make it, it's on the road again. Next up,
the firewall. The corporate firewall serves two purposes. It prevents some rather nasty things from the internet from coming into the intranet, and it can also prevent sensitive corporate information from being sent out onto the internet. Once through the firewall, a router picks up the packet and places it onto a much narrower road, or bandwidth, as we say. Obviously, the road is not broad enough to take them all. Now you might wonder what happens to all those packets which don't make it along the way. Well, when Mr. IP doesn't receive an acknowledgement that a packet has been received in due time, he simply sends a replacement packet. We are now ready to enter the world of the Internet. A spider web of interconnected networks which span our entire globe. Here, routers and switches establish links between networks. Now, the net is an entirely different environment than you'll find within the protected walls of your LAN. Out here, it's the Wild West. Plenty of space, plenty of opportunities, plenty of things to explore and places to go. Thanks to very little control and regulation, new ideas find fertile soil to push the envelope of their possibilities. But because of this freedom, certain dangers also lurk. You'll never know when you'll meet the dreaded ping of death. A special version of a normal request ping, which some idiot thought up to mess up unsuspecting hosts. The paths our packets take may be via satellite, telephone lines, wireless, or even transoceanic cable. They don't always take the fastest or shortest routes possible, but they will get there. Eventually. Maybe that's why it's sometimes called the worldwide wait. But when everything is working smoothly, you can circumvent the globe 5 times over at the drop of a hat. Literally. And all for the cost of a local call or less. Near the end of our destination, we'll find another firewall. Depending upon your perspective as a data packet, the firewall could be a bastion of security or a dreaded adversary. It all depends on which side you're on and what your intentions are. The firewall is designed to let in only those packets that meet its criteria. This firewall is operating on ports 80 and 25. All attempts to enter through other ports are closed for business. Port 25 is used for mail packets, while Port 80 is the entrance for packets from the Internet to the web server. Inside the firewall, packets are screened more thoroughly. Some packets make it easily through customs, while others look just a bit dubious. Now, the firewall officer is not easily fooled, such as when this ping of death packet tries to disguise itself as a normal ping packet. It's okay, go on, it's okay, no problem. Have a nice day. Be out of here. Bye. For those packets lucky enough to make it this far, the journey is almost over. It's just a lineup on the interface to be taken up into the web server. Nowadays, a web server can run on many things, from a mainframe to a webcam to the computer on your desk. Or why not your refrigerator? With a proper setup, you can find out if you have the makings for chicken cacciatore or if you have to go shopping. Remember, this is the dawn of the net. Almost anything's possible. One by one, the packets are received, opened, and unpacked. The information they contain, that is, your request for information, is sent on to the web server application. The packet itself is recycled.
ready to be used again and filled with your requested information. Addressed and sent out on its way back to you. Back past the firewall, routers, and on through to the internet. Back through your corporate firewall. And onto your interface. Ready to supply your web browser with the information you requested. That is, this film. Pleased with their efforts and trusting in a better world, our trusty data packets ride off blissfully into the sunset of another day, knowing fully they have served their masters well. Now, isn't that a happy ending?